Pra si që pam kemi vendosur në tavën në furrë me kofshën e qingjit të mbushur. Mënyrën se si e kemi gatuar juve në nandoqët, duke e kaluar kofshën e qingjit, fillimisht duke hequr kockën, pjesën e tubit që ka në brendësi kofsha e qingjit, dhe pastaj kemi krijuar xhepin. Pastaj, mbas kësaj kemi kaluar pak në tiganë në mënyrë që t'i japim mundësinë e një arome të këndshme. Edhe tiganit, pasi ka përbërës të tjerë që do të kalojnë në tiganë. Pastaj kemi kaluar në tiganë, kemi kaluar stikat e pishës, në fillim sherebelën. Po. E larguam sherebelën nga vaji i nxehtë, filluam me stikat e pishës, po. E fistik, gështenja të zjera dhe galetë. Dhe galetën. Do të thotë që pak këtë pip dhe piper në fund. Po. Këtë veprime kemi bërë në të njëjtin tigan që kemi kaluar mishin e qingjit. Po, për të marrë aromën e mishit. Për të marrë aromën e mishit, sigurisht. Gjithsesi aromën ajo do ta marrë sepse po piqet bashkë me mishin dhe është mbushja. Patjetër, patjetër që do marrë nga shija e mishit. Por edhe këtu do merrte edhe yndyrën dhe shijen. Edhe shijen, mirë. Tani vërtet që janë pjata pak të ngarkuara dhe janë kalorike, po në ditë të festave. Ne i kemi thënë stop edhe dietologut, edhe mjekëve të ndryshëm, me gjithë kujdesin që duhet të rregojmë. Me qënë se jemi në ditë festash, përpiqemi që të bëjmë pjata sa më të shijshme, pavarësisht se janë shumë kalorike. Po, me gjithë ato, në qëfë se kemi pjestarë të familjes që në vërtet janë në dieta të mjekëve, për shëndetin e tyre që nuk kanë shëndet të mirë, ose kanë në një vuaj nga në një lojë sëmundje, sigurisht që do të dëgjohet pa tjetër këshilla e mjekut apo e dietologut në mënyrë që mos të kemi nga kesa në organizëm. Por, ne synojmë, të gjithë ambisat me thënë të vërtetën, synojmë tani të bëjnë atë që është më e mira dhe më e shishme. Mishi që një mos harrojmë është një mish që ka yndyrë dhe në stinën e dimrit është më i ngrënshëm. Sepse nuk në rëndon pasi dhe ne nga të ftohtit mund të duam dhe më tepër energji. Ka që mund të themi ne. Po për fejs ne, s'kemi që bëjmë. Apo jo? Mirë, tani kalojmë në shoqërimin e mishit. Po, që do t'jetë pilafin me stikat e pishës dhe me rrush të thatë. Po, me rrush të thatë. Shiko, frutat e thata që ne përdorim në gatimin e mishit, qoftë dhe në pilafin, në ndimojnë shumë për të ullur atë si thuash atë të yndyrën e tepër që mund të kemi përdorur, për vetë kripat minerale që kanë, sigurisht që dhe ato kanë në përbërje yndyrë, por bëhet një kompensim yndyrës shtazore me të frutave. Atëre, kalojmë, çdo të bëjmë? Vazhdojmë nga puna, do përgatisim pilafin. Po. Që do shoqërojmë mishin e qingjit, kofshën e qingjit të mbushur. Po, se zakonisht ne kështu e kemi në tradicion tonë, apo kam mbetur prej vitesh që me pilaf ose me patate. Pa tjetër, edhe këtu në restorantin tonë, ne vej përgatisim mish qingji me pilaf, me patate furre. Mund të përgatisim edhe thjesht të skuqër ose të pjekur në furrë drurit. Të pjekur në furrë drurit. Varet se si nga kërkoj klientët. Pa tjetër. Mundohemi që... Një minut, që ta shikojmë. Pa tjetër, dështojmë stikat e pishës. Atëherë atë kemi hedhur vajin tjetër, gjallë të hedhim. Dështojmë dhe pak gjallë. Po. Është mjaftueshëm. Është mjaftueshëm për sasinë e orizit që kemi ne? Po. Mirë. Gjithsesi, po i shtojmë dhe pak, që të rrihet edhe pak më i shkëlqyer. Po. Se kemi dhe lëngun e mishit. Po. Mirë. Pra, kur i kemi këto gatime kalorike, përpiqemi që të kompensojmë ato duke ngrënë në sasi të pakët, e të kompensojmë me gjëra të tjera, të cilat e neutralizojnë, si thuash, yndyrën apo ndihmojnë për një tretje më të shpejt të yndyrës në stomak. Ulim pak. Po, shumë mirë. Atëherë shtojmë dhe orizin. Rrushin e thatë apo orizin? Po,
Po, edhe rrushin e that. Po. Kemi zgjedhur rrushin e that të zi me qëllim që të krijoj pak kontrastin e bardha me të zezë. Po, Noris. Dhe të duket më mirë. Hedhim dhe orizin. Po, shtojmë dhe orizin dhe shtoj me masën e orizit. Normalisht që masa e ujit dhe orizit është raporti 2:1. Po. Duke qenë se shtuam ta shohim. Një mas oriz, shtojmë 2 me lëngun. Me lëngun e mishit. Gjithmonë lëngu është i valuar, ë? Po. Për orizin. Pra jemi duke përgatitur dhe një pilaf që të shoqërojmë kofshën e qingjit, të cilën e pam që e mbushëm me frutat e tata dhe gështenja dhe pak nga buka e thekur, e grimcuar. Dhe piper dhe po, lëm që të zihej. Po, e marim kështu kripën që ta kesh më lehtësisht për të hedhur masën e duhur, apo jo? Po më pëlqen se këtë kripën e paske me rak, do më thënë edhe me shumë kujdes, ë? Po, edhe me shumë kujdes. Në të vërtet. Se mos nuk e përdor vetë në të ngrënë? Kripën e përdor shumë pak në të ngrënë, por problemi që ndronë sepse në fillimet e mija të gatimit, po? E kisha shumë problem këtë pjesën e kripës. Se sa duhet hedhë? Se sa duhet hedhë. Ndonjëherë bëja shumë të kripur ushqimin, kurse do njëherë li e fare pak kripë. Do njëherë e bëja me shumë pak kripë. Me shumë pak. Kurse tani mundohem që ta bëj ushqimin atë masë që do kripën. Asë mos ta të proj, asë mos po, po kjo është një gjë shumë e thjeshtë, Dorela. Sepse kur i hedhim kripën, fillimisht mund të hedhim pak, por e provojmë në qofë po. Se s'kemi arritur atje ku duhet. Hedhim për sëri, normalisht, ose nuk e vazhdojmë më hedhjen. Normalisht, pra, prova është gjëja më e mirë. E mira është që të ketë më pak kripë, po. Nëse dua mund t'ja shtojmë, nëse po, nuk e shtojmë, normal që klienti mund t'ja shtojë vetë. Pikërisht, shumë mirë. Mirë, tani do të mbulohet kjo apo do ri kështu? E kemi në rregull të? Po, është në rregull. E lëm të hapë. Pra, që mund ta themi, po. Mos të krijoj ngjitje orizi, dhe besoj që do jetë më mirë. E lë të hapur, po. Mirë, është mënyra juaj e të gatuarit. Në regull, tani mund të themi si Dorela se qëfar kemi bërë deri tani? Po, pa tjetër. Si fillim, kemi pastruar mishin nga kocka. Po. Duke krijuar hapsirën boshe që e mbushëm me stika pishe, po. Me gështenja, me fistik, galet dhe krip piper. Po. Gjithashtu dhe pak sherebet të thatë. Ose nëse do kemi mundësinë që ta marrim të njom, normalisht është më mirë, sepse ka shijen dhe ka aromën. Edhe e thata e ka aromën. Po, e ka dhe aromën, por edhe ngjyra, edhe gjetja e freskët, po. Normalisht që çdo produkt sa më i freskët aq më i mirë. Aq më i mirë, është qartë, sidomos juve këtu, se ju keni dhe fermën tuaj. Po, kemi. Edhe nga ferma juve merrni edhe erëzat të ndryshme, edhe produkte tjera. Çdo produkt mishi, çdo produkt bulmeti, normalisht dhe perimet, erëzat, të gjitha produktet në restorantin ton janë bio dhe janë nga? Janë të freskëta nga ferma juaj. Shumë mirë. Mirë, atëre, kemi vendosur edhe pilafin, basi kemi përfunduar mishin e kemi futur në furë druri. Imaginoni pasi e skuqëm mishin si po. Fillim, më pas tek lëngu i mishit, siç e tham dhe më përpara tek vaj ku skuqëm vaj dhe gjalp pak. Skuqëm kofshën e viçit, aty kaluam dhe fistikët, stikat e pishës, edhe gështenjat të zjera dhe pak galet dhe sherebelën. Po. Më pas e mbushëm. Po. Mbushëm mishin brënda, tek hapsira boshe, gjepi, hapsira boshe ku kryuam për të mbushur, po. Për të mbushur me frutat e thata, më të quen.
kemi qepur me stik, stikadent, me stikadent dhe futëm në furrë për të pjekur. Po, mund të themi dhe një gjë tjetër, në qoftë se për momentin nuk na ndodhet stikadenti në shtëpi, edhe në, jemi në një dilemë se si. Atëherë në një letër alumini, siç e kemi mbushur, e mbledhim të gjithë mishin dhe e fusim në furrë. Po, po, shumë e vërtetë. Tani, normalisht që në shtëpi, përgjithsisht në shtëpi kjo metodë përdoret. Kjo metodë përdoret. Me letër alumini. Po. Atëherë, kemi kaluar në një në shoqërimin e mishit që kemi përgatitur orizin, pilafin. Çfarë kemi hedhur duke pilafit? Tek ne ta themi për ata që janë kurioz dhe po, nuk e dinë se çfarë jemi duke gatuar. Pak vaj ulliri, gjalë, stikat e pishës. Po. Orizin, i kemi skuqur pak, më pas shtuam rrushin e that të zi. Po, do kemi kujdes të kë rrushi i that, pasi si që biseduam dhe me Sidorelën, pasi kur e meni rrushin e that, duhen hequr ato bishtat, pasi na, po, duhet pastuar shumë mirë, madje mund të shplajt, mund të alini për një aromë në një pije, si mund edhe verë, mund edhe konjak, në një që t'i api një aromë të mirë dhe orizit, por mund të kemi dhe njërës që nuk i përdorin këto alkoholet, që që e bëjmë thjesht. E kalojmë, kemi hedhur. Kemi shtuar dhe lëngun e mishit. Po. Dhe më thënë, masa ishte një oriz dhe dy uj. Po i njëjta masë, në regull. Dhe, e lëmë të zi. E lëmë të zi. Kemi hedhur kripën, pipejnë e zi, e lëmë të zi. Tani, kemi përgatitur si të thuash, një pjatë do të themi, kemi përgatitur pasi do të jetë një mes tryeze, sikur të mendojmë në tryezat tona, që do shoqërohet me pilafin që jemi duke e zier. Për këtë, në tryezën tonë do të ketë shumë gjëra, por dhe një nga gjërat që do të uli dhe atë nivelin e yndyrës që neve kemi, që është në përgatitje e sipër, kemi vendosur dhe sallatë. Vendosur dhe salatë. Një sallatë. Çfarë është kjo sallatë? E quajtur sallatë dimërore, e cila ka përbërësit kastravec turshik. Po, mund t'i marrim. Po, e kemi edhe ti kemi këtu pra. E kemi përgatitur më parë. Po. E cila ka përbërësit spec të kuq turshi. Po. Kastravec turshi, patëllxhan po, të pjekur. Po. Kunguj të pjekur. Majdano, dhe kemi marinuar me majdanoz, kryp, piper, vaj ulliri dhe limon. Bukur. Ose uthull. Servirim gjithmonë me tasa, dhe më thënë, më falni, me tasat të cilat... Të ngrënshme. Tasat të ngrënshme të cilat ne i bëjmë vetë në furë druri, dhe e gjithë... Masa? Bukuria, mund të themi, e kësaj salate, që ndronë të këtasi, edhe nga klientët e shpëlqyë shumë. Po, do të thotë që ma një pirunun, këtu ha, këtu put, këtu ha, këtu ha, është dhe salata, është dhe buka në të njëjtën kohë. Pikërisht, shumë mirë. Mirë, atëre kemi dhe një salatë të tillë, më duket se ke dhe sa ulli një djatë atje, apo po, pa tjetër. Si janë pjesë e kësaj? Janë pjesë e kësaj. Mirë. I servirin. Po, bukmistri, bënë ju vektu me? Po, bëjmë dhe bukmistri. Se e bukemistrit me vaj ulliri, me djatë, me ullin, për shumë, e këto të shi që ke këtu, është një gjë e mrekullueshme. Po, edhe bukën e bëjmë vetë këtu, normalisht në furë druri, dhe delë shumë e mirë. Shumë mirë. Mirë. Si, kemi orizin? Do edhe pak që të bëhet. Do edhe pak. Akoma s'ka përfunduar zirja. Sa të burzoj që të bëhet vrimza, atëre themi që është bërë krejtësisht. Po, unë orizin e bëj me kapak, me dhëmë të vërtetëm. Ti e bën këshu, a? Nuk i vendos kapak, a? I vendos dhe kapak, por... sot, sot e kam bërë që... të dali sa me shkrifët. Se ke halë mos kush e di ai avulli mund të zbusë orizin, po, dhe nuk të bëhet kokër. Aty e ke gjithë problemin, a? Aty e kam gjithë problemin. Shumë bukur. Mirë. Tani, do të marim një lukë tjetër, që të shikojmë që do të bëjmë të. Po, do të servirim salatën tek tasat e ngrënshëm. Po.
Pra da edhe një salatë dimrore, është një salatë e marinuar, e bërë më parë, por me këto perimet e pjekura, si patogjani, speci, kungulli, e të tjera. Duke shtuar dhe ullin, po. Kemi vajnë e ullirit edhe... Dhe limon që edhe kemi limonin, marinuar. Po. Edhe me uthu shkojnë to? Po, dhe me uthu shkojnë. Kjo është një pjatë shumë e këndshme, në fakt. Po, është gja e këndshme dhe po të vëshëre ka një aromë shumë të mirë. Njerëzakonisht e mirë. Po, bukur. Servirim dhe me pak ulli sipër. Po. Ullin të domosdoshme. Po, pa tjetër, janë pjesë e recetës, normalisht edhe pak djathë të bardhë, për të thyër pak një gjyrën, mund thuash. Një gjyrën dhe shton dhe vlerën, shton dhe shien, normalisht edhe dekori është shumë e rëndësishëm për pjatën. Pa tjetër që është rëndësishëm, bukur, edhe një pjatë interesante. Shumë interesante. Mund t'i shtosh dhe pak sallat jeshile. Për ta thyer atë. Për ta thyer dhe për të sjell pak gjallëri pjatës, mund të thuash. Pikërisht. Ja ku e kemi dhe këtë këtu. Pak do të duhet, me siguri. Po, pa. Kjo është e lartë. Faleminderit. Kjo është e lartë. Po. E prej me dorë që mos të humbasi vlerat e saj ushqyese dhe vitamina. Po. Me kaq përfunduam. Po. Kjo është salata. Ja, dhe salata është gati, e përgatitur në një bukë në një tas të ngrënshëm. Shumë e lezetshme. Ka përfunduar me kaq? Po, ka kemi një tjetër? Ka përfunduar me kaq. Mund të shtojmë pak vaj ulliri sipër salatës. Po, patjetër. Dhe djathit. Shumë e... Po. Dhe është gati. E shojmë salatën në grafik dhe kthehemi përsëri me sidorellën. Atëherë pasi pam edhe salatën në grafik dhe ju i patë përbërësit një salatë dimrore, tani du të kalojmë në formulimin e pjatës, pra në servirjen e pjatës me mishin dhe me orizin. Dhe me orizin. Pilafi është bërë gati. Është gati. Me mënyrën tonë që e kemi bërë. Dhe do të marim mishin në furë. Kopsha e qingjit është në furë, e cila është e pjekur, është gati. Është gati, dhe të shonë atërë. Mishi është gati. Shumë bukur e kemi. Ja, këtu duket mishi. Po, është e pjekur, mjaftueshëm. Shumë bukur. Tani, do të heqim këto stikadentet me kujdes. Më falni të ndihmoj. Largojmë të gjitha. Po. Gjithmonë kur bën servirje, shumë. Normalisht që nuk mund të servirësh me stikadentet. Po, pa tjetër. Është dhe pak e nxehtë. Po, është edhe nxehtë, sigurisht. Ne do bëjmë një pjatancë. Besoj se kemi larguar të gjitha. Si është? Është. Ne kemi hequr gjitha. Duket shumë mirë. Mirë. Atëherë e mbledhim pak kockën e mishit, që të duket sa më mirë në servirje të klientit. Shumë mirë. Ose edhe në shtëpinë tonë. Edhe në shtëpi, normalisht edhe në shtëpi. Edhe i marim mëllëcisht pa u bërë me ndyrë e me këshua. Edhe në prerje që mund të ndimoj, mund të ambash. Shumë. Vendosim në pjatë. Po. Bukur, tani? Kullojmë lëngun të cilin do bëjmë salsën për të servirur mishin. Po. Në qofë se kemi dëshirë, mund të... Po, normalisht që është me dëshirë. Po, salca. Një salcë.
Por salcat gjithmonë japin shije të ushqime. Patjetër, patjetër. Duke shtuar këtu, çfarë do të shtojmë salcës? Do i shtojmë pak verë të kuqe. E shtojmë edhe pak verë? Shtojmë pak verë të kuqe. Po. Është mjaftueshëm. Pasi pak, dhe ne pak do të bëjmë, a? Po, pa tjetër, pak. Fillon pak sa të ngrohet kjo? Pak nisështë me ujë të tretur. Po. Që të krijoj trashësi tek salca. Duke parë me kujdes që salca mos u dal as shumë e trashë, por as e hollë, por e lidhur. E lidhur, po. I hedhim dhe pak. Shtojmë dhe pak. Pak fare. Shumë pak. Sepse kemi sasi të vogël, apo jo? Po, kemi sasi të vogël. Normalisht, kur sasia tjetë me madhe dhe produktet do shtohen po, akoma. Shtojmë dhe pak gjalp, që të duket, salca të duket më e ngritshme, më e shëndritshme dhe edhe më e plotë. Më e bukur, dhe më e plotë, në shije, më po, e po, më e bukur. Shumë normalisht. Kemi. Atëherë shtojmë dhe gjalpin, me një lukë të pastër. Që mos ta prishim atë. Po. Ne kemi shumë mirë, ja. E shohim. Kjo është salca e derdhur. Do të shtojmë edhe gjalpin. Edhe kjo pak gjalp. Nga lëngu i mishit i pjekur, ja. Po. Ja dhe gjalpin. Kripën po e ka mishi dhe lëngu që i kemi edhu gjatë kohës. Dhe salcën e kemi gati. Salca është gati. Që po të kemi dëshirë, e hedhim në një tasë, shikoj aromën. Shumë shumë aromë të një. E hedhim në një tasë, ose mund t'ja hedhim edhe mishit sipër, që jep edhe shije, e mbanë edhe të butë. Shumë bukur tani. Pilafin e kemi gati pilafin. Orizin, pilafin. Tashi, do t'a hedhim duke plotësuar vëndet bosh të pjatancës. Duke plotësuar bosh. Do me thënë, kjo është një mes tryeze, të temi, ha? Më falë. E kemi në lecishtu. Duket që pilati ka dalë shumë i mirë. Duket, i mrekullueshëm. Në formën e... Një minut pak, të të nimoj pak fare, në mënyrë që mos në dalin nga rreti i pjatancës. Edhe jedhim në formën e piramidës, ha? Po. Ja, në të formë. Po. Shumë bukur. Me siguri që do t'i pëlqej. Edhe pjesarve të familjes do t'i pëlqej se zbën. Pra kemi bërë një oriz me stika pishe, rushtë me rushtë të fatë. Sigurisht që ka edhe shijen e lëngut të mishit. Dhe... Ja të shtodhëm akto. Po. Besoj se do t'i pëlqej apo jo. Duket me të vërtet mirë. Dhe kemi përfunduar këtu duke ju servirur juve një kofsh qingji të mbushur me fruta të thata, gjithashtu shoqëruar me orizin, me stika pishe dhe rushë të thatë. Njëkohësisht kemi përgatitur edhe një sallat dimrore me perimet të pjekura dhe të lëna të marinuara në uthull ose limon me vaj ulliri. Këto janë pra dy pjatat që përgatitëm këtu tek tradita dhe në qofë se keni dëshirë mund t'i gjeni këtu ose mund t'i përgatisni në shpit tuaja në ditë feste. Ne t'falenderojmë shumë Sidorela dhe t'urojmë sukses në punën tënde. Dhe unë ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi që ndam kohën së bashku. Faleminderit. Dhe shpresoj që të kemi sa më shumë raste të tilla të gatuajmë bashkë. Faleminderit shumë. Me ju të dashur miq, shkëputemi tani, duke ju kujtuar që do të qemi përsëri nesër.